të gjithë në sulm, për Shqipërinë të ardhmes, bashkë me qytetarët, të gjithë në mbrojtje të arritjes së përbashkëta, për ballë atyre që kudo ku shfaqen, kërkojnë një shesh për të bërë një përshesh. Të gjithë në sulm për drejtësinë të ardhmes, për ekonominë të ardhmes, për shëndetësinë të ardhmes, për arsimin, bujqësinë, Shqipërinë e të ardhmes. Në sulm për të mbrojtur popullin nga taksa e sheshtë, në sulm për të mbrojtur taksat zero për bizneset e vogla, në sulm për të zeruar taksën mbi paga deri në 400 mijë lekë, në sulm për të ulur taksën e pagave deri në 2 milion lekë, në sulm për të mos lejuar uljen e taksës mbi fitimin për bizneset e madh, dhe në sulm për ta mbrojtur bizneset e madh nga rikthimi i gjuetarëve dhe taksidarëve pa dinë dhe pa iman të atij tavori që kërkon të na pengojë dhe të na bllokojë rrugën. Në sulm për të mbrojtur mësuesit, në sulm për të mbrojtur infermierët, në sulm për të mbrojtur administratën nga rikthimi i shpatës së partive, krushive, hordhive partiake mbi kokat e tyre dhe për të rritur mëtej pagat dhe për të përmirësuar mëtej kushtet e punës së tyre. Në sulm për të mbrojtur dhe rritur çdo vit pagën minimale që duhet dhe do ta çojmë me patjetër 400 mijë lekë. Në sulm për të mbrojtur fermerët nga ribraktisja në mëshirë të fatit. Në sulm për të mbrojtur peshkatarët nga rihedhja në det. Në sulm për të mbrojtur naftarët nga rizhytja në pus. Në sulm për të mbrojtur të rinj nga rikthimi i diplomave falso dhe i bingove. Në sulm për të mbrojtur fëmijët nga rihumbja e perspektivës. Në sulm për të mbrojtur drejtësinë e re nga Iliri, Saliu, Monika dhe KÇK-ja që jep shpirt por nuk heq dorë. Dhe për të fuqizuar më tej pavarësinë, kurajon, profesionalizmin e prokurorisë dhe gjykatave.